Zonja e zotrin, mi e mbrëma, mi e mbrëma dhe mirë se erdhët edhe sonte në emisionin tuaj Naku. Mi e mbrëma nga Unisveti, mi e mbrëma nga Armiri. Mi e mbrëma dhe nga Sazja i Surrelit. O e pse me lanë në fund mua gjithmondje. Mi e mbrëma, mi e mbrëma. Mi e mbrëma nga Sazja i Surrelit. Mi e mbrëma, Allah. Mi e mbrëma nga Armiri, mi e mbrëma nga Ismeti, si jeni ai. Ne kemi këtë distancimin social akoma. Kemi akoma me gjithë. Ne mbajmë për ta matur. Di gjë të tregosh kur mbaroi karantina, para pa para. Kur mbaroj, kur dolem të lirë, kur u qëtiruam, që nuk u zjatë me të dalë. Në 28 nëndore. 29-ëre. 29-ëre, 28. Ju i harroni këto qëtirimet e fundit, që tasim për qëtirimet e fundit, jo qëtirimet e parë. Qëtiruar këshu në fund fare? Në 1400-ëre. Monetarimore. U shkemi qënë dhe njërë të pasurur. Po ishim në masat kufizuse. Në 17 maje. Si? Në 17 maje. Në 17 maje, mo jenë të rezi. Po në 18 maje. Mo jenë të rezi. Ata i ka mu 17 maje. Në ka ky. Në 18 edhe, mje. Po jo ma 18, po të ashtin qeshore, mo dhe. Ha, tani, në një qeshore, edhe. Po është dita fëmije, mo rëti, sa... O ti ati e në shurel, aty një në shishala. Po mire, edhe, mire, po... Po me datë 24 më është? Jere 24 se e dia une po të thashve dhe. Në fakt si është koha atje në Surrel? Shumë mirë do. Si e kalon ti atje në Surrel? Te është, në dimra është freskë këtu, në verë është nxehtë. Ah, kështu e kundërta. Si e mirë, këtu duhet ta kesh. E meriton. Problemi është falenderojmë sponsorin tonë Upcom me Vodafone, që bën të mundë do realizimin e shkrujnë ato, apo jo? I falenderoj që shkrujnë e tërë. Sepse pa ujna, pa tjere. Vështë ma i mirë, he? Dhe në këtë periudhë emisionet duhet bëhet shkruaj nakullore. Shkruaj nakullore. Ti ke më shumë çash, në thirrje? Po. Mas? Mas vonë. Një pjesë të emisionit Armir e kemi të regji struar. Era si bëni kod ju, të tërë emisionet regjistruar janë se thot asnjëri e shkruajn live aty, vetëm ju. Vetëm ne se shkruaj. Po një copë. Ne shkruajmë nakull. Ku është regjistruar? Është regjistruar. Ku është drejtpërdrejtë? Është regjistruar. Ka problem? Ti mirë ishe në Surrel të? Shumë mirë ti. Ja kalon mirë në Surrel? Shumë mirë dhe kënaqem i shumë. Po jo më mirë se ne në Pogradec. No. A vashtja krasohet Surrel në Pogradec? Po pyta se po të vetë në njerë i mora atje. Motra e vlezë me datë 24 ne kishim 5 vjetorin e... Ismetit. Dhe... 55 vjetorin, 54 vjetorin e të si direkt, si femër, 54. Dhe 60 me tonë. 54 vjetorin. Si të regon fare moshën. Dhe 5 vjetorin e televizionit. Dhe... U bëfsh 100 vjetë që zjarë televizion. Po zjarë televizion, a pra, të thonë. Kishim 5 vjetë me dhe në qështë kishim. Se ti edhe 60 nuk durojsh, imaginu me po i qinë. Nuk durojmë, asë 60. Në së durojmë që ta shtu i 5 vjetë. Po, ti se durojmë asë 30. Atere, me qenë se kishim 5 vjetë, asë 30 ti më ke njoftë atë. Unë të njoj, në fakt mua nuk duroni. Unë të kam njoj, ku ishim me pantalonat gjata, se ta njerim gjithë me pantalonat gjata. Po pjesën tjetër, pjesën e dytë. Pareve. Pse vetëm paret kanë dëshirë? Unë t'jem si njerëzit, ato kanë dëshirë. Ba, njeri që... A, mor, ti qam që... Po kafshë. Jem regull, ti punon e punë vullnetare, jem regull. Po, a ka lezete. I ka lezete, se me fund e merë shpërblimin. Ja, ashtu është. Erdi shpërblimin nga Rusia. A vetë dora e ati. E kujtë e amane? Putinit. Jo putinit. Qa fërë. Rusia, Rusia dhe pia, Rus... E, që pinë ata, Rusi pi, një Rus që pi, quet Rus... Quet vodka. Jo. Rus pi, ja. Rusia... Një Rus pi vodka. Ja, atëherë, vetë aji që nuk e di e ke marrë veshtë apo jo, po ndryshoj kushtetutën tani së fundmi në Rusi, dhe e bëri që t'jetë vetë president dhe në 36-ten, dhe në 2036-ten, vetë aju! Ishala! Aju, ma kapitalisti i kapitalistave, Vladimir Putin. Ilich Putin. Vladimir Ilich Putin. Ishala, ka dekoruar veteranët tanë, more! Ore, leri veteranët, po... Ma i ping pongu i kinës që u bëj për jetë, që pa datë skatetë. Ismet. Që kjo pas ka bërë datë skatetë. Ishala, ndryshon edhe kjo joni, ata kemi në 2036 në edhe. A, se kemi atë fatë. Ishala. Se kemi atë fatë. Ta kemi këtë gjatin e? Ja, ta kemi këtë ministrë presidentë. Nuk jam dhe akord. Mirë, po, me kalimin e mosh, njeri u vjen duke u shkutu, hymë të. Po, duham një gjatë të bërë. Po, shiko, a i dhe tani nga ka hyrë. Po, dhe gjatë, po pëse zvenë s'kryeministrin për qajsh, Allah, kur t'i ga, i dhe vikit tjetëri, një loje. Po, e drejtës.
Do rritet dhe aji do bëhet. A ky do rritet do bëhet i gjashtë zëvendësim ministri. Atëherë, ju thashë na. E di pse është ka ngelur braça? Aq? Ja ma thuaj. Pse unë kam patur lagje? Si thoshin prindit, kur të rritesh do të fusim punë. E prandaj s'po ndaj nuk rritet. E prandaj ka ngel kaç po. Prandaj ndaj një papun gjithjetër. Pa punë gjithjetër. Jo, po pa punë qafshallin, po me punë të mirë, me punë nga këto, me ndër me byth, që ri gjithë ditën karika. Legu letër. Si era të duket e lehtë? Jo, e vështirë. E vështirë, po un pa kam ndëtur drejtor dhe kam gjithë kallo. Tani do merremi me një kushuri të ndër. Me kë kushëria? Ky Putini, çfarë bëri ky kë dekoroi? Ky shkoi nga dekoroi veteranët. Ton. Ta. Këta që janë gjallë apo ata që kanë vdekur? Këto që janë gjallë, more. Çfarë thotë? Zakonisht dekorata dhe me fazë. E luftës së dytë botërore, mori. Po gjallë duhet të jetë luftëtar, më i vogli duhet të jetë 89 vjeç me laps. Jo, falni një sekond, sipas se i ka me datë lindje të gjithë aty, po. Ju mund të ndiqni ndërkohë me po. Datë lindje emrat e të gjithëve. Problemi është që temja, po. Temën e njëti? Temën e semës, po. Temë peçin mu. Yeah, e ke gjëti mu. E kemi dëgjuar valla. E kemi të dëgjuar. Yeah. Nuk e ke gjë. Dijaun e vllajë. Ai është shkrimtari i veteranëve. Po. Datlindja ishte 52-shi. Jo, 35-a. Po. 35-a në 44-ën që ka marrë lufta i ka qenë 9 vjeç. Po. Mund ta shihni foton e tij, shikojini. Gjatë luftës. Është një nga këto tre, domethënë. Ka aty janë 45. Kur ky kapte oficerin gjerman. O, no, si dridhesh në Gjermant për e këti. E respekt kemi qenë trima. Si këti qenë? Trima. Mos valë kjo Putini ka dekoruar veteranët e luftës të 97-ës. Mundet. Jo, se ka një gjë që ne... Një dhe luftëtarë kanë qenë. Ne, këta... Po. Si në bëtërore si në datë 7-ës. Ore shok, këta që janë gjallë veteranët e kësaj të... Po më thoi. Duhet i dekoron dhe bashkimi sovjetik, jo Rusia. Po, si rregulli di. Vladimir Ilich Stalini. Po që njëri nga ata ishte i datinës 39? Jo. Njëri ishte i datinës 39 dhe ka luftuar në 44, 22-shin, 3-shin, 4-shin, 22-shin gabalë. Ora se ke parë filmin di Partizani Vogël Velo? Po. Vogël ka qenë 13 pak të mund. Ishte 13. Opte ishte nga 34. Po mirë, sigo. Jam më i madh nga ata 9 vjeç. Dëgjoj se kur ta kërkon atë dhëvur kur ta kërkon dhe tyra edhe 2 vjeç ti jesh, të mbash armën, të dash malin. Do të thon ty po të ta kërkon ti a jep. Jo, unë. Pavarësisht nga mosha. Pavarësisht nga mosha që ke. Dal vetëm me vë, dal vet. Ke mosha e kra edhe. Po. Dal malin edhe. O ti mo, ti delsh po e merrsh malet. Tamam, se e meriton. Dëgjoj. Da. Morë para 2 javësh nxorëm materialin te Pelene. Po. E di te Pelene ti çfarë datë është te Pelena? Në 43-shin është shliruar edhe. 23. Jo, në 15 shtator. 15 shtator 23. Një javë pas ikën italianët. Ja do vemi te festa e. Ishim ne, isha me Ismetin un. Mo ta shohim materialin. E shohim. Ja ta shohim të plot materialin, full screen materialin. Përshëndetje. Kemi ardhur në qytetin e Tepelenës për të bërë një intervistë me një veteran të nderuar. Përshëndetje. Përshëndetja i vrarë. Jo, jam i plagosur. I plagosur? E mirë, po, paske shpëtuar. Po shpëtova, se në thanë Gjermanët, ju vrasim apo... Cilë të? Gjermani. Kur? E keni arritur Gjermani në jube? Po, pse kur ishte Gjermani? Kur juve vetë, keni marë pjesën në një luftin? Po. Kur? Në luftin e dytë botërore, kur më poshtëm Italinë fashiste. Ha? Më po, poshtëm Italinë fashiste. E shliruat te Pelenën? E shliruam. Ua. Me datë... 15 shtator të 43-shit, ë? Si, kur mo? Me datë 15 shtator të 1923-shit, ë? Po prit një sekond. Po, urdhëro. Në datën 8 shtator, General Badoliu kishte nënshkruar arbushimin, ë? Po pra, në 8 shtator, kishte kapituluar Italia fashiste. Po mirë, po pse nuk erdhën në datën 8, po erdhën në datën 15? Po kishte koronavirus, o ishim në karantinë. Një javë ishim në karantinë. Po. Pastaj sa ardhëm nga Amalet. Gjetët italian këtu? Jo, kishin ikur dhe ne e shliruam pastaj. Allah u bëf zot. Me qenë se italianët kishin ikur, hym ne dhe e shliruam. Ne jemi batalioni Abbas kemi qenë. E po mirë. Tani që keni në koment për koronavirusin, kur do në shlironi? Neve mo, kur s'do t'jo shlirojmë?
këtu se më pyetë zotë. Apo kur ti iki do të vini edhe ju? Po patjetër mu. Me të ikur virusi do vim ne dhe do shliroj. Do na shlironi. Urdhë. Jo, se më pyetë për gjermanët. Un tifoz me Gjermanin jam. Po çu kur kishë me gjermanët mu? Po si pun kishë? Jo pun më, jo për çef kot, si shliruat këta? Po po jo mu, e shiko, ne shliruam te Pelenën në 43-shin. Po Gjermani i fundit kur iku? Po çu pun kishte Gjermani këtu? Mu nuk erdhi, u shlirua te Pelena, nuk erdhi Gjermani këtu. Po ka... bënde, mos ka qenë si tani që riparoj rruga. Bore, shikon ti këtu që me 15 shtator të 23-shit u qlirua qytetit të Pelenës. Po. Do të thotë që nuk ardhën Gjermanët mu. Po ju shbët pasaj. Ne festua mu. Po grëmish, vajtëm ne u iftop. I futëm ja ca rakira, ca mishra, të pjekura aty. U i tëftot ohohoho. U knaqëm, u knaqëm. Që kishin lën italiano t'i morëm, e pritëm pastaj një vit e ca, sa u qliruaj gjithë Shqipëria. Erdhëm Tiran pastaj. Erdhëm Tiran pastaj. Zut kapëm, pun? Pastaj, jo, pushtuam Tiranën pastaj. E po mirë. Ja, ta dish ti për shëmbullë, kemi një fshat në këtu. Në Salari. Në 200 shtëpika. 7 deputet kanë zjerë mu. Ashtu, e? Shoku Gramos. Kaq, ka nevojt vazhdosh me tjera. Jo, që ta dish mu. E dim, e dim. Kështu që, ta dish ti, ne jemi një... Ne jemi ata që nuk pat bithë të na pushtoj Gjermani, që thua ti Gjermani. Rofshi ju. Rofshim ne. Hadë suksese. Falem dirë. Bravo, mirë, dakor, tashti këtë tabelin, motra vëzër, se kemi patur reagime. Në YouTube, në Facebook, në mesaje. Te dyqani bukës, po ashtu. Te dyqani bukës. Ka na reagime që e qëteni me tepelenën. Po. Ma dje një zonjë nderuar, shkruan që në operacionin e qershorit të 24-ës, po. Nga shpia i me thot, kanë humbur jetën 4 vetë, kanë pushkatuar Gjermant, 4 pjestar të familjes. Tani, nëse ne nuk dyshojmë fare të kjo, dhe japim ngushëllime tona, ata kanë për ngelme, të vërtet, kjo është fatkesi e jashtëzakonshme, pra ato ngelme me të vërtet heroj, edhe dëshmorta të Zeut, pra ma në atë një problem. Nëse në 24 në qershor, Gjermant pas kanë vrarë 4 veta, po. Në të Pelen, si u shliruar? I bie që në 23-shin ka qenë shliruar apo e pushtuar? Dëgjoa, dëgjoa. Ja masarot. Dëgjoa, Nikola Tesla. Po. Me origjinë të largët është nga Tepelena. Ne kishim makinën e kohës, e morën vesh një vit më vonë do ikte Gjermani, u shliruam një vit para, shërën si ka kjo. Po Gjermani nga e mori vesh ishin shliruar ju, edhe nuk hyri. Po e dinte. Ai nga mori vesh më na thuj këtë mos ti shumë, je shumë interesant. Po e dinte, dinte Gjermani, çe sikon lajme Gjermani, si puna jone është. Lexon Facebook. Lexon Facebook Gjermani. Po, po. Se dhe Gjermani ka, Nikola Koperniku, për shumë, i ka thënë Gjermanit, bjeri kështu, nese, ajo duhet të sqaruar se unë mirë Gjermani. Po pse këta hynë një javë mas i iku italiani e shliruan qytetin? Pse jo që a dit? Atë, jo, unë kam, sinqerisht duhet të i kthej një, ti ke drejt shumë, po jo, një përgjigje sinqert asaj zonjës, po. Që nuk ju kemi ne fajt. Fajnë e ka bashkia që e ka vënë datën e shfrirëimit po. 15 shtatori 23-shit. Dhe nëse ju jo kanë pushkatuar me të vërtet njerëzit e shtëpisë 24-ën, gjë që nuk e vëmë dyshim absolutisht, shkojni kërkojni llogaria ti i biri i temës është ai i peçit apo i nipi? Jo, valla, jo. I kryetarit veteranëve. Jo, jo. Se është i biri? Jo, jo. Ky është nipi i shefqet peçit, komandantit ton lab, po, kryetari bashkisë. Po, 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 po. E temën çka ka? Po duhet të ketë bërë vase, një mi jemere. Se peshi janë gjithë këta. Kushe? Shoku teme. Orë zotri, ka i problem. Aty thua dhe shtriruar të Pelena. Po. Po s'disutot një vica, progonati, këto, mund të këtë kaluar Gjermani andej. A, e kanë shtriru vetëm kalanë. Të Pelena shtriruar, do në... Në ko të Pelena mund të këtë qenë vetëm kalanë. Po. Pra kanë shtriru vetëm kalanë. Dhe kanë nëjë aty, me, aty korita li pasha kanë... Gjermani ka marrë një shtek tjetër. Bas. Mirë, e di pse ha pak të se. E di, di është shqetësuar për luftën. Ne kurim gjithmonë bash për luftën më flet. Rus. Faleminderit Vodafone. Faleminderit rusëve, po. që nuk na i harroi këta veteranë. Një herë që desha të them un sponsor i mamore. Me rusët. Po da vetëm. Filo Diputin. Filo Diputin. Po. Ma nuk marrim vetëm sponsorizim nga ato rusët. Po si e kam të vi zgjedhjet. Ta afrohen zgjedhjet. Ta afrohen zgjedhjet atëherë, ëh? Ashtu. Atëherë. Po. Këtu te Pelena është qytet i vogël.
E vërtetë. Relativisht. Është qyteti i madh, po banor s'ka më. Janë ose nëpër ministri ose jashtë shtetit. Kanë njëri si minoritet ton. Po. Dhe prandaj dua të dalte, prandaj mendoj që po duke pas parasysh edhe me Malia, një qytet shumë i vogël. Jo, po. Vërtetë. Por mund të spalleni minoritet ju? Po si jo? Ne. Si? Po shpallemi alla. Edhe më të vërtetë po të ishim ishim shpallur alla. Jo ai sa jemi. Ne kemi vendosur, më që hapi kolegu, ne kemi vendosur me avokatin Altin Goxhaj, po, kur të filloj kjo, kur dali ligji. Pra ka një projekt ligj do të kushti. Po, të shpallim një minoritet me 300, aj sa duhet? Petrita. Petrita, po mund tjetë edhe Gazmen, Hajdar, si ti ken. Me të qenë Hajdar është ma mirë. Të je, po, se minoriteti i planetit Nibiru. Nibiru? Po, Nibiru? Është një planet, qofse keni lexuar këto teori konspirative dhe tokës shesht. Kanë lidhje me Anunnakin direkt. Ne do, një sekondë më burse, ne do ta përfshijmë dhe tokën e shesht. Do e përfshijmë. Brenda kësaj. Po. Ne jemi të ardhur nga planet. Ashtu ndihemi. Wow. Po. S'është me vetë deklarim pra. Ne kemi disa parime. Për shembull, vaksinën nuk e bëjmë se kemi alergji nga mikrobet dhe viruset e tokës. Mm. Marrëdhëniet homoseksuale nuk i bëjmë. I kemi ndaluar. Dhe treta listat e mbyllura nuk i pranoj. Si planet. As ju atje lart në Nibiru, ha? Pse as ju, ha? Jo, se. Të tre kushtet duke plotësoni, se ka vendosur dhe 15 Europa të tjera. Po bra, po tre janë vetëm, dëgjoj. Dhe ne do ta shpallim këtë si minoritet. Kusht jetë nga planeti Nibiru? Po. Që ka gjithë të gjithë. Ne ti bashkohet kësa listë. Po të bëj një pyetje. Dhe aspirojmë që të bashkohemi edhe me Shqipërinë. A doni të bashkohet bashkim bashkim me bashkë po jo bashkim kombëtar, që quhet bashkim planetar. Ndërplanetar. Interplanetar. Kemi të drejtë të vinë të punojmë atje në Nibiru. Po mund të bëj një pyetje. Duhet na njihni një herë. Do ta njohim Ministria e Brendshme, po. Po mirë, mund të bëj një pyetje si gazetari. Ne falë, ne ka një gjë që gazi lotësjellës nuk na bën dëm. Po urdhë. Si gazetari vjetër që. Po, i vjetër, relativisht. Si shumë jam pak më vogël se ty. Po, po, një i vjetër si gazetar. Po, ashtu, po. Mund t'ja spjegoje këtyre njerëzve që? Se po përgatitet një projekt ligj. Po. Që do të, sepse njerëzit s'morën vesh as gjashtë. Po, mërë dha, 300 veta, bëhen bazë dhe thonë imi minoritet. Bravo. Dhe shpallin po gjuhën tuaj, se falë që do vendosim dhe gjuhën tone. Ka lidhë një biru, po. Se ne kemi një gjë, të më fali populli, nuk e kam personale. Po. Po ne nuk flasim me gojnë planetin tonë. Po, ne kemi një mënyrë tjetër, po duhet afrosh veshin të dëgjosh. Dhe kur shkojmë në ministri do t'i themi. Afroj veshin. Dëgjoj gjuhën tonë. Po. Dëgjoj zërin tonë. Me 300 vetë, domethënë 300 minoritet, 300 vetë deklarojnë. Po. Duhet të vënë një herë Akademia e Shkencave. Ha. Ta dekriptojnë ata gjuhën tuaj, pastaj të vënë një. Po nëse ata se dekriptojnë do të thotë pas. Kush është pav Gjinushi? Tani vjen këtu. Ti ke një formulë Gjinushi? Edhe ta gjuhën tuaj për direkte për kësaj. Ofma. Zoti Sven mos fojshu për akademi. Mirë, akademi. Falni sekond. Ju jeni nga një sistem tjetër diellor. Un, ai është nga Surrey. Ju Nibiru të kam fjalë. Po. Po ne Nibiru dhe toka shesht, se janë të dy si koncept. Po ne Marsianët, si ta bëjmë? Ne kemi në aleancë me ju, në koalicion. Po, ne ju jeni në koalicion. Ne jemi në koalicion me palas zgjedhore. Ne, shiko, ju bëni 2800. Dukë më fal 280. Jo, me 300. 10 ju japim ne. E 10 tje ku ti marrin për sot? Jo, 280. 10 tje japim ne. Po. Të tjerë shihni komunitetet e tjera shihni. I kemi atje. Çfarë themu po? Pra, rroft ligji që me 300 vetë vetë po. Deklaruar. Deklaruar. Shpallen. Ah, ne kemi edhe poligamin. Si. Po no? Poligamin. Pra, noni marsian brenda në kuadrë tolerancës dhe bashkëtesës, po. Panoni. Po, edhe natyrisht duke i marrë edhe Ministrisë së Brendshme që e ka konceptuar këtë gjë. Se është general Biri Botës. Nuk është koqë kandari që ka vendosur ministri se më nxjerrni. Nuk është koqë kandari. Ai që ka propozuar ligjin, më thonë urdhë. Si, fash, kush është koqë? Kush është kandari? Ti pyet se koqën ti e di kush është. Do për kandarin të skas për kandarin. Është televiziv, nuk mund. Shpreh popullore. Kandari ka patur një kokër. Po. Edhe ka akoma, më shkoni në fshat, më shihni, pyesim më këta që shesin fiq. Që keni ka që ka dhënë. Po ne kemi këtu më kryeqytetarin. I ke pyetini. Ka shitur fiq. A ka padur kandar, po pati ka padur kandar, ka padur dhe koqë kandari. E vjet këtu dhe lëviz. Fapa e mba drejt peshimit. Një kandar pa koqë nuk ka kuptim. Dhe pa kuptim të kandarit, ti nuk ke kuptim të peshës. Ti nuk mund të shesësh. Do thotë ekonomia bie në kolaps nëse ti s'ke një koqë kandari. Apo jo, hamo.
Ja dhe kjo është që pas në një koqe ka ndarë nga ku? Në qeveri, drejto këtë vënd, dhe që koqe, një koqe tjetër ka ndarë, po vendosin, ne të vendosim këtë barazin gjinore brënda planetit Nibiru. Ore që që nga gjenia, dha, po pse e përdonim për ofendim, dha, që i Po kotër ofendohen njerëzit, po? Marim e është njerëzit, dhe. Ndërko, ju, me... Si keni marrëdhënjet me BLM-n? Ku? Në thash, jo, neve marrëdhënje kështu nuk i pranojmë. S'ne do trupi. Ja, do trupi. Do të thonë, vaksina për koronavirus nuk bëjmë se nuk fusim mikrobe të toksore. Po. Ne kemi tonat, kur vjen planeti njëherë në 89 vjet, na bie edhe mikrobe për kasë. Po. Na bie edhe mikrobe që me të cilat jetojmë. Me të cilat ju duhet. Edhe vdesim, se njëri tjetër. Ne na dëmtojmë mikrobe tuaja. Jo, ne na dëmtojnë tuajat. Tujet ne. E dyta ajo bëhet që them. Ne nuk na i pranon trupi atë. Ashtu ë? Po. Jo se kemi ne para gjykim. Sa. Na. Ju dha. Se kemi me siklet. Po. Na bëhet më asoll direkt. BLM ne kisha. Po prandaj po them nuk kemi lidhje. Nuk janë tanë. Amerikë BLM ja. Nuk janë, prandaj po duhet minoritet tjetër. Ha. Me këtë s'keni lidhje ju? Jo. Po këtë Antifa? Çysh i laç? Duket po antifriz po. Jo Antifa. Anti Mori Kuq. Shpallin, po. Anti, jo është mor, jo. Ha, çanta. Anti Mori Kuq. Këto Antifat po dalin si ilaç ndaj kapitalizmit, ndaj botës së sotme. Po. Këta janë liberalët, janë E di po nuk janë nga planeti jon, janë nga një planet tjetër. Në planet janë këta. Nga planeti Kuq. Nga planeti Kuq po. Janë ata. Këto të Antifas janë ata që bëjnë share. Po. Rifen. Bëj share në Facebook. Po, bëj share në Facebook, jo, në fakt kanë djegur Amerikën, kanë hau statuja. Kanë djegur leshmeqimin Amerikë, kanë djegur ca gjëra, të cilat natyrisht janë shumë mirë për këtë fushat, sepse gjithë pjesë Amerikës është duke parë atë që ne e pam për 50 vjet. Boja e komunizmit në dorë gjën, e dogji e fshiu e rrëzoi. Qartë, pra po tentoj të ndonë atë shtatë tjetër atje e ke fjallin ti. Si tjetër, atje s'ka ndodhë, se atje nuk ka patur ambasadë amerikane. Qartë, si në atë shtatë ajo. Ndërsa sot në Amerikë ka një... Do të në Amerikanë të ambasada shqiptare edhe. Më e ka diqka, kam parë shqiptarët se si kanë reagu, që pozicion kanë bajtu. Të qetë të heshtur. Të qetë të heshtur, që është në një mytë. Pozitiv. Unë në njohë një shqiptarë nga Malësia e Madhe, një mjemër mjaft i njohur shqiptarë. Është një emër mjaft i njohur në gjithë Shqipërinë, edhe nga jugu e njohin, pavarësisht se është nga Malcia. Hoxha atëherë. Jo. Prifti. Jo. Ai ka një emër Stert. Mirë. Ka një palestër në vetën. Bukur. Dhe kur po vite kjo Antifa, shpërvoli mëngët. Po. Mori dhe zonë në palestër. 1 2 3 4 1 2 3 4. Dhe onone, onone, 2 3 4 Antifës. Ha. Jo, kishte i gjallë, kishte i trame të keqe, sinqerisht nuk më pëlqeu. Se i binte tjetri, këtyre të Antifës, i binte, pa tjetri binte kështu më vla, këputej, tak, thes. Tong! Pas kanë qenë komunist të abam, sa ta janë të pangërën. Ata janë të pangërën. Ma li priste tjetri. Tung! Tong! Tok! Pas ta i pashtë edhe një protest tjetër, shumë pashtësore. Po? Nja 60 vetë të këtyre Antifës e të BLM-s. Që po protestonin paqësisht fare. Po pse protestonin paqësisht? Sepse ti do t'i shohësh pamjet tash këtu që komshitë tyre po se ç'kishin ca lodra kalamajsh në përdur. Aha. Edhe nuk po bënin zotjes, po rrinin urt, shumë qetë, secili me lodrën e vet në dorë. Vetëm thoshim mos kaloni gardhin. Mos buzoni kaloni gardhin. Dhe ata me që ishte vak drekë dhe njerëzit flen, ulën dhe tabela dhe Unë mendoj që lodra tilla duhet të jenë të ligjshme edhe në Shqipëri. Po. Kam bindur. Secili duhet ta ketë një në shtëpi kundër buburrecave. Prandaj Shqipëria ka mjaft buburreca, jo keni vënë re. Do t'i shohim pak këta? Po t'i shohim, ha. Me... Ja ti ndjekim pak. Me antifriz në dorë? E po? Jo. Si se përmë? Pata frikë. Ata me, tu? Me vegla muzikore. Me vegla muzikore. Pa-pa-pa-pa-pam. Pa-pa-pa-pa-pam. Edhe mbëri kështu. Prrrrrm, prrrrrm, prrrrrm. E kështu i mbëri si Edi Rama. Ha. Edi Rama ke pasu që nxjerë sa policë femrat parë matosura në fungë, kështu që të rritet bajtë sërbes, kur kanë një 2.000 policë mrapa, parë matosur, dali një 5 femra që në fillojnë të bajtë edhe të filat mojë, dhe bëndi. Kurse... Në njerë si bjetë të fikë nga mapa, Në fund këto qunët me lodra,
Si dona ta goca që të mërinjë si gënjë kësë. E dhe ato goca që këndoni, dua arme municiono! Se do shko hohoj, nesh. Që marrë një panoramë të gjërave që ka ndodhur. Po mirë më thuj, marrë një pano bash, pse panoramën duhet me gjithë, edhe panoramën... Po mirë s'ka gjë, vazhdo ha. Po mirë më e unë pamje si të panorama. Po thujnë pamje. Ti e do pano bashkë. Pa tjetë dhe fuzur pano, aty ramën dhe fuzur ke pano. Unë panën me ramën i kam pa gjithë bonë bashkë. Mirë, s'ka gjë. Ti si ki pa, veç e veç. Fol, jepi. Jepi se më erdi këtu drega. Po thashti marrë i vesh nga revista televizive, gjitha që ka ndodhë nga lajmet. E drejt, lajmet më të sakta të këti vend. Të kësaj kohë dhe epoke. Të kësaj kohë dhe epoke. Le ti ndjekim aty ku jepen ashtu siç janë. E zeza mbi të bardhë. E bardha mbi të zeze, zeza mbi të bardhë. Ashtu, gjyra që alternohen. Revista. Toke. Shokë dhe shokë jemi në brama. Fillojmë revistën televizive. Në udhëheqjen e lartë partisë, së gjatë udhëheqjes së lartë gjatësisë së tij, edhe si vjet sektori i bujqësisë ka realizuar planin në masën 130%. Kooperativistët e shkretës Buzmalit, Bruzallit, Krojit të Madh, Ranzës dhe Cudhit të Zallit për qëllime mjekësore edhe këtë vit mbollën kanabis. Për të realizuar dhe të kaluar planin, Dega e Brendshme arrestoi 7 armiq, një kryetar të njësisë vendore dhe 6 kryepleq. Fal punës vetmohuese të qeverisë të udhëhequr nga vetë largjësia e tij, më në fund transporti publik u hap. Autoblindat, autobuzët dhe mikrobet dhe mikrobuzët qarkullojnë lirshëm nga një qytet në tjetrin. Pritet që të mbushet mendja dhe pasagjerëve që të hipin në ta. Për shkak të stërvitjes në muajt e fundit, shqiptarët u kalitën në marshime të gjata e tani nuk kanë më dëshirë të shpenzojnë para për urban. Pasi nuk punoi për 4 muaj prej karantinës, klasa jon punëtore dhe fshatarësia kooperativiste filloi pushimet verore. Për mbarvajtjen e këtij sezoni turistik janë marrë masat dhe shalqini, domatet dhe maskat të kenë çmim të arsyeshëm. Kjo për shkak se pushuesit ashtu si në kohën tonë, në vend që të hanë në restorante, veç bukë e domate e shalqinë në çadër kanë si zgjidhje. Entuziazëm i lishëm në bashkinë e Vorës. Të lumtur nga plani i ri i rindërtimit të banesave të shkatruara nga tërmeti, sot populli i Vorës u përpoqet të futet brenda bashkisë. Kërkojmë kryetarin Kajmaku që ta falenderojmë për këto ditë të bardha që na ka sjell, u shprehen ata. Kryetari Kajmaku është në kërkim edhe nga policia, ndaj sot nuk ndodhet në bashki, u shprehen policët që shpërndan në mënyrë paqësore qytetarët e Vorës. Vazhdojmë me një ngjarje të shënuar për popullin tonë. Bashkimi Evropian në shpreh besimin e patundur të legjatësia e ti për plotësimin e 15 kushteve të reja për antarësim. Pas vendosjes e 15 kushteve të reja, udheqja e partisë tonë të lavdishme beson se më shpejt mund të arrim komunizmin se sa antarësimin në Bashkimin Evropian. Dhe në fund një njoftim. Në plazhin e Drimadhes janë gjetur një palë syze dielli, por për shkak të distancimit social dhe fizik, askush nuk mund të afrohet e ti marë. Duke qenë se kjo vajza OFL-s është parë zbathur, do me thënë pas syze, në daljet e sajtë fundit në televizor, mendohet se syzet janë të saja. Gjithashtu kemi gjetur edhe një palë dorashka gome, një mas të përdorur, një prezervativ, një rot kurve, më falni, një rot djathi kurve leshi dhe dy teste COVID-i. Kemi mbritur kështu në fund të informacioneve nga revista televizive. Duke i uruar shëndete jetë gjatë partisë e largjësisë së tij, e mbyllim këtu revistën televizive. Bashk, natën e mirë! Kërën lajme, më pëlqeu dhe që ishte gjetur dhe një këshu nga ato maskat edhe nga ato rote kaçkavalli. Ma e ti e rezin. Hele. Po pse rezili keni? Po ri urdhëna. Po ti e ke sazan, mo. Po rezili është atje. Po mu drejtove kështu e vllaz, s'kishe njëri tjetër. Unë i drejtoj me rezili të përgjigjet sazanit. Çfarë është kjo? Me çfarë ndodhet? Ja dhe ky që është mirë. Çfarë ke ispet? Un kam jall sepse sonte do ndodh ajo që pritej. Pritej. Jo ajo që spritej. Do thot pritet një gjë
që koronavirus ka mbaruar ajo gjendja fatkeqësisë natyrore. Ta kanë ngelur gjendja fatkeqësisë kombëtare. Po, kjo zgjat pak më shumë. Po zgjatet, po un kam idenë që Por prit, jo. Po zgjidha do vinë nga ndërkombëtarët si gjithmonë. Se u nis hasimi shkret bashkë me atë tjetër atje këtu në rrugës. Ndërkombëtarët. Kështu janë këto punë. Ë, megjithatë, i përket emisioneve të tjera se do harxojmë gjitha këtu. Ë, Covidi Ciao. Mirë aty. Tani janë liberalizuar gjërat, njerëzit ecin dela gjëra për ditë, thotë, "Ua, ka raste të tjera." 77 kishte, po kjo është. 77 me testim hapsiu kalon, gjithë të rradha bukës, gjithë takohen, futemi në plazh, jo. Në plazh do të distancë. Socialiste. Duhet e va, duhet. Pse? Se është i vogël oqeani, apa. E po e drejtë është. U dhe? Shto edhe mikrofon. Djeti është i vogël. Djeti është i vogël. Djeti, e. E bën shurë këtu dhe në Itali. Po jo re, ke pandi, digjo, ke pandi nga harta këshu nga lati, se është ndryshe kërë vete këshu e va, se është pamja mire. Po kërë e shiko nga harta, është i kallë djeti është e va. Por, po, e bërë njëri shurë në Vlorë, edhe janë zorë në Greqi, djeti. Wow, kripa. Ben analizat ata, e re. Po, e doli me Covid. Sa shumë që di ju... Qa bërë? Ledzoni në portale. Ledzoni shumë në për portale, në për këto, e? Shumë, gjithë ditët. Unë sot du të bëjt diqka tjetër. Bëje? Jo tani live. Me koronë është? Êshtë me koronë. Êshtë me koronë. Dhe është një pjesë e registruar që është registruar për para... Që ne do tre e dim. 5 orë. Që qështë? Ne tre e dim. Pëjmë kotë si kur se dim. Ua, që do tjeti smetë? E qësë e kishim 5 vjetore i televizion, i kam të kremi kamerë. Qa? Mos bëjmë do një loj me telefon, mos i me do? Një loj telefonike. Ua, a ma ledzoj mëndi, në? Si të mame, ta mame. Jo e si kur se dim ju, e? Ua, ua. Ajo që pam që pare. Ajo që pam që pare. E, po në se pam mirë. Në shtë registru, ajo. Po do shifë një se s'pojmë bajt do të. Po do shifë një galat me një kamerë të fshetë të papar, po të papar. Edhe unë mendoj ta le me kaq fare të lorë sponsorë të rrotë. Po shumë tonë. Mon fund, apkom, Vodafone, we like these. Futemi, vetëm. Edhe lëpirë, lëm në emision tjetër. Atë. Në fund. Ma. Edhe 3 sekonda publicitet do të kemi me